Grabitet me armë një bank greke në qytetin e Durrësit. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 9:30 të mëngjesit të së premtes. Grabitet në Tiranë pasojnë çdo ditë njëra tjetrën. Presidenti më i fundit i shënuar në kryeqytet ka qenë grabitja me armë në shumës për 200.000 lekësh të reja në filialin e një banke private. Ndodh grabitja e radhës në bankat private në Tiranë. Filiali një të tillë në zonën e ishparkut të autobusëve është grabitur mes ditën e sejntës nga autorë ende të paidentifikuar. Bankat e nivelit të dytë dhe pikat e këmbimit valutor duhet të shtojnë sigurinë në ambientet e tyre të brendshme. Ky është ultimatumi i dhënë nga Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë kundrejt bankave dhe pikave të këmbimit valutor. Rregulloria e re e cila ka hyrë në fuqi detyron këto të fundit të pajisen me telekamera në të gjitha ambientet e tyre, pasi në të kundër do të gjobiten. Nisma synon të rrisë sigurinë në sistemin bankar në vend. Sipas Bankës së Shqipërisë, ky vendim synon të përmbush kërkesat minimale të sigurisë që duhet të kenë ambientet ku kryhen veprimtari bankare dhe financiare. Kohët e fundit, vjedhja dhe grabitja e bankave është kthyer në shqetësim të vazhdueshëm për të gjithë. Nisur nga kjo situatë, rritja e sigurisë në banka dhe pikat valutore do të shmangë këto të fundit. Mos respektimi i këtij vendimi do të sjellë sanksione kundrejt bankave. Inspektorati i Bankës së Shqipërisë do të mbikëqyrë në vazhdimsi plotësimin e këtyre kushteve nga ana e tyre.